Që shpëndoket Kosova prej Berlinit? Kosova prej Berlinit? Po, kur përkëshirë Kosovën prej Gjermanisë, që shpëndoket ty? Se ti ki jetu dhe në Prishtinë. Po, po. Më thonë Miranda është të këtë trojeve. Po. Që shpishe situatën? Apo thu mirë që shkova? Po, po, qdo ditë thamë, qdo ditë thamë shumë mirë. Se për thu qdo ditë mirë që e lash Kosovën? Po, kote fundit nuk mbajsht e mirë këtu. Besim, kisha probleme me vetë vetën, me rrethin, me... Qar probleme Miranda me rrethin? Po, pikës parit, të na ka fillu me... me mungu edukata e përgjithshme. Njerëzit janë... Me njerëzit është ajo ko kur s'mund mirësh vesh, duesh me jalshu rrugën të anë ko dikujna e kupton. Ska më falë, ska pardon, ska... Qem është mas shumë ti që më ka pengu këtu. Kote fundit, dhe e dyta ka qenë arsyja se edhe Doni edhe Deti me i ka taku, dhe me thamë prej mentorit, pasaporta Gjermane. Se në të linë dyratje, Doni dhe Deti janë dy djemë të Mirandës. Edhe duke pas parasysh, dhe me thamë atë kohën time, kur në kom fillu si këngëtare, kur ka qenë kora shumat mira se sot, po flasë për vetën time, staj përket presionit si këngëtare, unë qasit dëshprimet më dhaja kom përjetu, me të tregu drejten, Gjakova është ajo që prej shumë dëshprimeve më ka këty prap në skim, apo kuptam? Po, ke kënu plët heratje, po. Po, mas shumë të njetë kom kënu në Gjakova. Po. Edhe, kur shkojshë atje, kur e shisha që pritë se jo, mirë, që në ka di sala plotë, sala kulturës, ato mramjet që bajshin, krejt njerëzit po kënojnë, pritë se mirë, mirë. Ose vjen këtu në Prishtinë në disa vende, kënojnë prape, ose shkon në Shkup, pak do grupe që kanë metë, edhe në Tetovë, se gjithë kun kanë metë pak grupe kështë që po ndëgjojnë muzikë shqipë, se krejt, se ka për shambull vene në Kosovë që une kuras nuk kam shku me këndu, se s'kon pas kuras një ftesë, në disa qytete për shambull. Ndështë ajo që s'm kanë dosh, po, si ka pëlqyën dhe është ta... Jo, Miran, ti ki, mas poj para qitin s'keni, ki ki loqë ta mënë zoj, për një ma për të thamë. Po, nuk është koha e zojave. Besim, nuk është koha e zojave. Koha tojave. Qytële? Më beson, nuk është koha e zojave. Tha, shteti thalë nuk të logaritë për njërë, ja? Êshtë të vërtet? Po... Këtu? Po, po besim. Aj, une kon vrejtë plot njerës që kanë pas mundësin me dalë jashtë dhe kanë mëri, masi që të shkojnë atje, kur mërin këtu, vinë edhe i bojmë ne vetëm dhejës. Se të qenë këtu, nuk ja din vlerën. As kujtë. Me plët njerës ka ndodhë që kanë arritë në botë, shqiptarë, e ke pas këtu, se a ke din vlerën, ka shkojnë, ka arritë dhe tash ingrisin. Do me thamë, duhet dikush tjetër të na ingritë neve vlerën që t'ja dimë mas neve kur t'na këtë. Atje, se, Miran dhe bëllot, atje shteti e donë popullin e vetë. Kudo? Që kena përjetu vetë, kur kemi dalë më shëtit. Në një intervist, në një intervist të Merkelit, një gazetar së është normal që është ka fundi i karierës, po donë me u tërjek, edhe i tha një gazetar, tha, përse e ma e lumë të rati për kretë këto vite, që ke qenë se i kancelare. Unë jam me lumë të ranë, tha që në Gjermani nuk ka varfëri, tha. Ajo i mu Merkelli, s'ka varfëri, 1 milion sirianë. Unë jam shumë e lumë të rëta që në Gjermani nuk ka varfëri. Ajo rënën banes vetën që ashtu që shukon. E di ku banon, e di ku pazaron. Del blenë qëta me vetë. Po, del blenë, vetëm një tu proje i rinë jashtë. Po, sigurisht. Po, dhe një një rinë të shkallëse, aty ku pazaron, banon një shoqe imja, një shoqe imja, ajo që banon aty shpesheshe. Do më thonë banesën qëty ku le, qëty. Po, qëty. Po. Qëty. Rini një policëve që sa për... Sigurisht, është kancelara shteti, po. Po, kur hinë në vetë shërbim, si krej tjertë, me karocë, hinë, blenë, qaj duhet. Po më që ditë fukara, ajo, a se pas ka në ideal që i ponunë në Kosovë, mi që u parë, asa ja?